Përshëndetje, hello nini javtë mbarë. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Përshëndetje të ndërruar teleshikues, mirë se ju gjejmë, fillim jave, dite hënë, hënë mbarë dhe kështu nisi me emisionin tonë ditë pas dite live këtu në RTS1HD, si që dhe ju e dini, jemi gjithmonë live, live stream, apo jo, sepse Klajdin e kemi njëri unë që na monitoron dhe na merë që të ditë në telefon, ju lutam të gjitha informacionet që na tuhe për live-in, për dhe për shumë të ratë të tjera, për jetet, për shdo gjë. Jemi gjithashtu live stream në Facebook, në aplikacionin RTS tani, gjithashtu edhe në Radio Tirana 2, në valet e Radio Tirana 2, për gjitha ta që janë duke utuar, ndo në makinë dhe po në ndjekin. Në këtë ditë hënë do të kemi ngjarje shumë interesante, Santana Qomora është me mua, Klajt Gorica është këtu me mua, Nini Feshti është këtu, sepse do të flasim për fitues, do të flasim për mod, do të flasim për teknologji. Nuk e di, do më thënë, kemi gjëra ishte bukura, për mbi të gjitha, do kemi tëftuar shumë interesantë, cilët do të flasin për tapetin e kujsh të çmimeve Emmy. Do të flasim gjithashtu për emisionet më të reja që kanë startuar në ekranin RTS1, sepse në fakt, kjo avë ka qenë mbushur me risi, me ngjarje, me emisione, me fytyra të reja dhe vërtet na duhet që t'i kemi në emisionin tonë dhe të bisedoj me ta për të kuptuar diçka më tepër. Por ta nisim njëherë me teknologji, me sa kam kuptuar. Mban emrin e Klajt Goricës në krye të skaletës time dhe do të flasim për ato që konsiderohen ndryshe si syzet e mundshme, nuk janë këto të mijat. Të mijat janë syzet e zakonshme që unë përdor për të parë, por ato syzet e mundshme janë vërtet. Mund bën edhe ato tua shumë shpejt. Mund bën edhe këto të mijat, po çfarë janë të vërtet syzet e mundshme? Pa na prezanto pak. Syzet e mundshme janë një prurje re, një prej gjikantëve prej Facebookut, të cilat tani më synojnë që ta zhvillojnë në një tjetër territor, në një tjetër terren, më saktë, aktivitetin e Facebook-ut. Janë një sfidë, janë një dorashkë e hedhur për gjithë kompanitë e mëdha të celularëve. Pra nuk janë thjesht syze në konceptin që ne kemi thjesht për ta mbrojtur nga dielli. Kanë shumë më shumë. Për këtë kanë përgatitur një insert. Ndjekim insertin dhe më pas fillojmë për një për sqarimin. Do me thënë Klajti, më rofshin syzet mua. Sepse për deri sa dele aja tje dhe thot, nëse doni të keni të interaktoni me botën. Jo, aji thot që tani e tutje, thot. Unë do bëjtë mundur që ju mos të ndërveproni mu me botën. Rini juve në atë përtacin të uaj. Kam një pyetje, po me numër i bënë syzet aji? Se unë i tua me numër dhe ma mërë mundja gjithë botë aji tu me numër. Do jetë hapi radhës aji. Hapi radhës. Vazhdojmë njërë të kuptojmë se çfarë ka bërë në fakt. Duhet ta nisë nga ky sinkroni fundit. Pra, a i thot që Ray-Ban Story përmbër një hap të rëndësishëm drejtë sa ardhëmes ku telefonat, dhe ne gjithë sot e pranojmë që telefonat janë mjaftë rëndësishëm jetën tonë, janë e qëndër jetën sonë, nuk do t'jenë më pjesë jetën sonë, dhe nuk do ju duhet më të zgjidhni mes ndërveprimit me pajisjen dhe ndërveprimit me botën e jashme. Kjo mua më duket e para njëherë duke e thënë Mark Zuckerberg, i cili nuk del aty vetëm me mundin e vetë. Ka disa persona nga mbrapa mjaft shkolluar që i kanë bërë gati një fjalim se çfarë do thotë. Edhe kur ai e thot këtë, është tregon shumë për të ardhmen. Pra, këto syze nuk janë më thjesht një tentativë siç bëri Google në 2013-ën dhe dështoi, por këto syze janë një hap real përpara për të arritur në një moment tjetër. Tani po shkem tek ata filmat me avatar, ku njerëzit nuk kanë më nevojë, po flasin këtu dhe Arsyeja pse unë sot e kam sidhur pikërisht këto syze, sepse produktet teknologjike ka çdo ditë. Po thyse çdo javë, çdo ditë vijnë produkte të reja, por këto syze kanë një veçori, sepse të gjithë CEO-t e kompanive të mëdha kanë një kërkesë nga varësit e tyre. Më gjeni thon si do evoloj platformat kompjuterike, computing platforms. Si do evolojnë, cila do t'jenë në të ardhme. 2008, 2011, smartphone-it, pra telefoni mençur, arriti ta pushtoj botën. Për pak vjet, gjithë i lam telefonat, edhe pse thoshim, ok, unë nuk kam nevojë për një telefon të mençur, të gjithë i lam, shpenzua më shumë para e blenë. Tani, ky zotri, Marku, na vjen dhe na thot që këto do jenë të ardhme. Po, këto, po pse është, do me thënë, le ta nisim nga fakti, ti përmend Google-in. Pse Google i dështoj me syzet regjistruese në fillim? Google, besoj unë dhe çfarë thonë pak në specialistët, e para një nga estetike. Nuk mund t'i lësh pjesën e dizajnit një inxhinieri. Inxhinieri është shumë i zotë i matematik, mund t'a kryoj, por një dizajner ka atë aftësinë, atë detajnë, cilin e bënë. E para, e dyta, u quajtën syzet vrim. Syzet vrim për një shkak, sepse ato syzet nuk ishin as gjam. Ishin thjesht, dhe më thënë, një skelet,
dhe ti shikoje në hapësirë dhe ato kishin një kamera këtu. Nuk u pëlqyen, pra ishin më shumë futuristike. Nuk ishte të bëndë me atë që është një smash dhe si që është një Ray-Ban. Ndërkohë, dhe një diçka. Sot, teknologjia e ardhshme shikohet që do shkoj drejt pajisjeve të mbathshme. Kjo është fjale që unë kam gjithë që më afrohet më shumë, pra të veshshme, diçka që ti e mban veshur. Mund tjetë tokëza e ripit, mund tjenë litësat e këpucve në të ardhme. Është një teknologji që ne kemi orën smart, e cila shumë njerëz, për cilën shumë njerëz mendonin që do ishte e ardhme e sigurt, por nuk është se po e pushton botën kaq sa çpritej. Pra, kjo është ardhmja. Syzet kanë një veçori. Syzet mbajnë kokë dhe natyralisht njeriu kokën e mbron. Kur ti mbron kokën, ti mbron syzet. Pra, kjo teknologji është më e mbrojtur aty larg. Më pas ka edhe ca veçori tjera që natyrisht vinë me pyetjen pse Facebook mund të ketë sukses ndërkohë që Google nuk e doli. Nuk e doli Google, që është një gigant sido që të jetë, dhe pse ka që bindur Mark që do t'ja dali me syzet e tij? Sepse Mark, siç e the dhe ti, nuk e ka marrë padashje, nuk ka bashkëpunuar padashje me Ray-Ban. Pra, ai model, ai format, është një format që besoj çdo kush e ka përdorur një herë. Është një edhe i shkon. Duke qenë një person që ka mbajtur syze gjithmonë, ka modele shumë klasike, më shumë modeli për tipologjitë të tjera Ray-Ban apo ky klasiku katror është përdorur dhe ripërdorur nga gjithë firmat e botës normale. Dhe Ray-Ban është një model që njihet në gjithë botën. Edhe mbi të gjitha, është një model i përballueshëm në kosto. Pra duhet patur parasysh që Ray-Ban hyn tek syzet që i vendos gjithë bota, janë super stylish. Por mbi gjitha janë dhe të përballueshme, pra mund t'i blej çdo njeri me një buxhet. Gjithë kjo teknologji bashkë me dizajnin, bashkë me gjitha kanë ardhur me një çmim diku ke $300, pra nuk quhet shumë për një teknologji të re të këtij hapi. Pra kemi përdorimin e emrit, kemi përdoruesin në gjithë botën që mund ta bëjmë me anë të Ray-Banit. Dhe më pas syzët janë më afër aparatit folës dhe aparatit dëgjimit. Dhe kjo është një arsye pse Mark Zuckerberg apo Facebook synon të investojë. Nuk ka investuar ke ora, nuk dini që të ketë Facebook ora, apo jo, nuk ka investuar, të tjerët e kanë bërë. Por, duket sikur ka investuar tek komunikimi, duke e quar këtë opcion, dhe me thënë, thirjet në përmjet aplikacioneve të Facebookut e tjerë, pra a i tani i bëjë që po konkuron, a mendojnë që të konkuroj telefonin celulare, pra telefonat mobile? Kemi parasysh diçka, në qoftë se celularit, i heqë aftësinë për të bërë thirje telefonike, që syzet e kanë, i e qafëcim për të shkrepur foto dhe video që kjo e ka synim këtë, madje e bën shumë më thirë sa celularin. Celularin ti një farë mënyre lodhesh, nëse mund të temi këshu, e merë nga gjepi e nëzjerë, bën disa veprime, ndërkohë që këtu mjafton të thuash shkrep foto, kap video dhe kjo e bën. Pra njëri pasiv totalisht. Mund të përdoret teknologjia e komandave zanore. Një teknologji e cila tashme ne e njojmë prej Siri, e njojmë prej Alexës, pra është teknologji që ekziston. E vetëmi problem që mund të kenë dhe që duhet ta zgjidhin është përsosja e formatit faqeve të internetit, të cilat mund të shfaqen sa më mirë në syze. Ky do jetë problemi ku duhet investojë Facebooku dhe Apple, sepse edhe Apple kishte anoncuar që do prodhonte për syze smart, por nuk arriti të nxjerrë në 2021-shin, do i nxjerrë në 2022-shin. Megjithatë, nuk të duket pak e rrezikshme për te pyetjeve që kemi ngritur, fakti që ti mund t'i kesh të vënë ato syze dhe zgjedh papritur të hapësh faqet e internetit, të shkrepësh një foto, pra nuk Pra për privatësi. Se bova ki, po flas Tiranë, se bova ki tashi, këto syzet na e zgjidhin këtë punë, por faktin që të fusin trurin në punë në një moment shumë delikat, po themi dhe të tërheqin vëmendjen, se tani do menduar edhe kjo gjë. Kur Zuckerberg i ka prezantuar syzet, ai madje thot dhe një fjali që thot, ne i kemi bërë këto duke pas parasysh gjithë kohës sigurinë dhe privatësinë. Diçka që Facebooku është sulmuar gjithmonë për privatësinë, që vetëm këtë nuk bën Facebooku, të ruaj privatësinë. Dhe ai thotë që ne kemi bërë dy butona fizikë, dhe kjo është një avantazh për këto syze, sepse kanë butona fizikë. Ndryshe nga ato të Google-it, cilat ishin thjesht me touch. Dhe teknologjia me touch shpeshherë nuk pëlqejet shumë për gjëra që ti nuk i shef. Edhe në makinë njerëzit duan butonat fizikë. Rasti konkret, këto syze kanë një buton fizik, një buton fizik i cili bën të mundur sipas Zuckerbergut mbylljen e gjithçkaje. Ama më thoni ju, sa njerëz sot, në bazë gjithë atyre informacioneve që kemi dëgjuar, në bazë gjithë atyre filmave, serialeve, cilët flasin për teknologjinë dhe për teknologjitë e spionazhit, sa prej nesh besojnë që syzet, apo kamerat, apo mikrofonat nuk hapen edhe kur ne kemi shtypur atë butonin switch off? Mas kush tani, më dhe që të dim që kjo kamera
Eqa bateristë më dhe kartës. Eqa e kartës. Eqa e kartës. Eqa e kartës. Duhet t'jemi parasysh diçka. Pra privatësia është e rrezikuar. Që sot neve në të gjitha teknologjit në kërkojnë që të dhënat i hedhim në cloud, në atë rene pa dukshme që në thonë gjithçka është e sigur, t'ju jeni të enkriptuar, nuk e shansë. Në momentin që kur gjithçka duhet e hedhur në cloud, kur edhe lista e numrave, që është shumë rëndësishme për kompanit, atë kërkojnë gjitha të listën e numrave dhe lidhjen me individet. Kur kjo të ndodhë, atë moment nuk do kesh më nevojë për celularin, atë moment nuk do kesh më nevojë për orën, ty do të mjaftoj një palësyze, cilat me mikrofonin që kanë, me kufjet që kanë, do të thonë mos blimë kufje, sepse ta japim neve dhe këtë cilësi. Pra ja ku është karremi. Unë t'jap kufjet, unë t'jap ty kamera, ne ke dy kamera, një, jo një. Kontrolloj nga që thanë, që kemi për leksione. Dhe aji nuk ka më nevojë që ti t'i japësh dëna, sepse ti merë vetë. Gjithsesi, Gjithse si keni ndorë vetë i blini apo jo, unë jam e bindur që kësa po të dalin të mbaronin të gjitha, do shkullemi të tërë të blenë fjallin e fundit të teknologjisë, burgun tonë virtual, jetën tonë të monitoruar, zoma tona. Është dhe një element përse përket privatsisë, që Facebook vetëm para pak ditësh, është The Wall Street Journal, ka hedhur akuzat forta për një list, The White List, apo lista e bardhë. Janë 5.8 milion përdorues, cilët janë parë të mos filtrohen. Që do të thotë kjo? Normalisht, Facebooku, apo çdo platformë, kur ti shkruan keq, shkruan për racizëm, ofendon, nxit dhunë, ndodhi me Trumpin. Që të si mbani mend, mbas zgjedhjeve, Trumpi bëri disa shkrime cilat automatikisht u fshin nga Facebooku. Dhe Facebooku tha, nuk i kam hequr unë, tha, kreu. I ka hequr, inteligencë artificiale, algoritmi, i cili i ka gjetur ato ofenduese për... Pikërisht. Kjo është gjë normale. Kështu ndodh kudo. Dhe Facebooku gjithkohës thotë që ne kemi këto algoritme të cilat ndonjëherë dhe gabojnë. Ama, Jeff Horowitz nga The Wall Street Journal bën një hetim, gazetari mirëfill, bën një hetim dhe zbulojnë që janë 5.8 milion përdorues, të cilët nuk kurse janë zgjedhur nga njerëzit, por janë 5.8 milion njerëz të cilët kanë ndikim në Facebook. Dhe këta 5.8 milion njerëz mund të shkruajnë çfarë të duan. Ata mund nxisin urrejtje, mund nxisin dhunë. Për algoritmi nuk i kap si është e mundur, sepse kjo zbulon më pas me dokumentat brëndshme që në Facebook ka njerëz që punojnë për bërë filtrimin e disa... disa postimeve. Dhe këtu, me drejtë, çdo kush do pyeste, po mirë, kur ka disa njerëz, pse nuk merr 1 milion njerëz që ta bëjë këtë për gjithë botën, edhe punëson ndërkohë. Por për të gjithë botën, për rreth 1.8 miliard banor, është algoritmi ai që bën filtrimin. Dërsa për këta 5.8 milion nuk e bën. Arsyeja është e thjeshtë. Në këtë mënyrë, Facebook shmang reklamën negative apo zhurmën kundër vetes që mund t'i bëhet nga këta njerëz të famshëm. Sepse këtyre, po t'i heqësh një dy postime, ka normalisht të bëjë normale. E para, e dyta. Bëjnë antireklamë. Antireklamën. E dyta, shmang punësimin, shmang rrogat që do jepte për gjithë këta persona që do bënë filtrimin. E treta, përfiton financiarisht nga reklama, dhe kjo është pika më e fortë, dhe këtu i mëshon shumë, sepse kur ka angazhime, sidomos negative, nga personat famshëm, një rast tjetër ishte për shumë Neymari që kishte bërë një kundër sulm në një farë mënyre për një vajzë cilë e kështë akuzuar për përtunim. Aty, këta persona, si tu është, Neymarit e dja tolerojnë të postim, dërsa e se vajzës i fshije çdo gjë. Po përveç kësaj, sot tek sa vija rrugës për në punë këtu, pra për në emision, dëgjoja në lajme që ndërkohë ka pasur edhe një problem të madh midis Apple-it dhe Facebook-ut, që ka të bëjë me përdorimin e aplikacionit. Kompania Apple në fakt ka kërcënuar se do të zhduk aplikacionin e Facebook-ut nga telefonat e saj, për arsye se në botë Facebook po përdoret për trafikimin e qenieve njerëzore, sidomos në lindjen e mesme, dhe kjo ka qenë një problem për të cilin thonë që është ngritur edhe një komision hetimor nga ana e Facebook-ut. Megjithatë, nuk kanë mundur akoma, sepse çfarë ndodh? Facebook kontrollon, por dhe nuk i kontrollon të gjitha, sepse ka shumë gjuhë të botës të cilat nuk i kupton dhe nuk i deshifron dot. Pra, ka shumë gjëra që janë lënë gjysmë në errësirë me qëllim. Absolutisht, po duhet kemi parasysh diçka që Apple dhe Facebook ka kohë që kanë një lloj rivaliteti, sepse Apple ndryshe nga Facebook është një nga kompanitë që ja promovon transparencën, edhe pse Apple sigurisht krumbullon të dhëna, është disi më transparent. Paktën kështu është perceptimi, është disi më transparent me përdorusin. Për këtë arsye në fund-fund merr një çmim shumë më të lartë dhe thotë, "Ok, unë vërtet marr shumë, por unë siguroj ty që do të mbroj nga të gjitha gjërat." Dhe kjo unë them që është thjesht një arsye, një shkak për të krijuar një konflikt me Facebook-un. Problemi i madh është që Apple
ka një problem nga Facebooku me këto syze. Apple do nxjerrë syze tani, dhe Apple po e ndjen tani si rival Facebookun të drejtë për drejtë në shumë fusha ku deri dje nuk e kishte. Apple nuk ka pas rrjete sociale dhe nuk e ka interesuar ndonjëherë. Ama sot Facebooku po futet ke pjesa e pajisjeve. Do të thotë që tani ndjehet i rrezikuar dhe për sa kohë. Kjo është një nga arsyet. Dhe një nga arsyet e tjera që ishte pra pse Facebooku e bënte këtë gjë ishte që në çdo rast e kishte gati justifikimin. Pra ja lë algoritmit gjithkohës filtrimin dhe në momentin kur ata duan të bllokojnë një postim, kanë justifikimin gati dhe thonë është algoritmi që e ka hequr. Pra ishte një lojë e dy fisht e pisët, e cila deri diku është vërtetuar, por gjithsesi mbetet në limitet e moralit, Pra nuk ka lënë domosdoshmë në ligj, sepse ai thotë është e drejta ime ta bëj këtë gjë. Sa e bukur është kjo luftë mes këtyre gigantëve të teknologjisë që na kanë bërë ne si marioneta. A si kavje për dorues, por dhe jemi të lumtur se na pëlqen të përdorim iPhone, telefonë, ja për shumë mbrapa kamerës, kemi një super personazh që do të vi pas pak që na përshëndet me iPhone-in e tij dhe do përfundojmë teknologjinë, le të shkojmë pak tek gjërat, le të flasim pak për art, për kulturë, për ngjarje interesante që kanë zbritur në këtë fundjavë dhe padyshim kanë bërë që gjithë bota të flasë për to. Unë kam nisur ditën sot me një fituese të madhe duke bërë një postim në Instagramin tim. Sepse tham pra që teknologjia nuk na lë, është Kate Winslet, u shpall një prej fituesve në çmimet Emmy, për të cilën sot do të flasim këtu me Santana Çomornin në festën dhe jo vetëm. Po, kemi një personazh shumë të interesant. Kemi një personazh shumë interesant i cili Mahamondja që do hapi debat pak. Ne jemi gjithmonë të hapur për mendime ndryshe. Santana, ç'po të themi për çmimet Emmy që u prezantuan dje? Kush nga ju të dy ta marri fjalën i parë për të na thënë diçka për këtë gjë? Ladies first. Ladies first. Me aja të që u vëre dhe këse radhe nuk është të plasësh për pjesën e çmimeve, sigurisht që shumë rëndësishme në pjesën e serialeve që dominuan dhe që për mua priteshin ato lloj. The Crown për shembull në prisje është një super serial. Pritej, më fitoi 11 çmime Emmy për dramën më të mirë, për pjesën e aktrimit. Jo, kishte 11 nominime për fitoi 7, po. Gjithashtu dhe për atë mbretëreshën e shahut që përsëri ishte vlerësuar, ishin disa seriale që edhe unë i kisha parë dhe u çuditja që nuk patën vlerësimin e duhur, nuk e di se si kanë kriteret apo momentin kur ato garojnë, si për shembull ishte Undoing me Hugh Grant dhe me Nicole Kidman, i cili është vlerësuar shumë, është një thriller psikologjik, sepse deri në ato momente aktorin e kemi parë aktor humori dhe të mbante një peshë aq të rëndësishme si një vrasës, secili deri në fund të serialit nuk tregohet që është ai, por luhet aq bukur me fundin. Domethënë janë seriale që vërtet na kanë mbajtur mbërthyer, ndoshta. Duhet të bëjë seriun braçë tani. Se jo, është dhënë me kohë, është dhënë me kohë. Është dhënë me kohë, duhet të bëjë seriale. Jo, është dhënë me kohë. Seriali i cili pas të jesh zakonisht shumë nominime, por fitoi shumë pak ishte 8, mos gabon. Po. Ted Lasso që është seriali komik sportiv. Kemi një nga platformat që është vlerësuar më shumë është Netflix, edhe padyshim dhe na ka mbajtur të mbërthyer gjatë gjithë periudhës së pandemisë. Ne kemi shijuar të paktën seriale dhe filma të mirë për këtë pjesë. Nga ana e filmave dhe nga ana e serialeve sigurisht që un jam e kënaqur me vlerësimet që janë bërë dhe me ato që priteshin, por nga ana e veshjeve kemi për të diskutuar sepse kemi të kaluar nga festivali i Venecias, pastaj te Pote me të Gala, pastaj këtu jemi te Arbullohet në një çik dora këtu. Më duket se DC. Nuk ta bëj si personazhin fjalë. Do ndjekim nga përshtypjen përpara se të flasim për veshjet, vetëm se një gjë do të thoja që se Ted Lasso e kam shpirtin tim të vogël edhe dua që t'ia bëj atë yzmetin tamam në televizion. Është një serial i cili, dhe pse një prodhimtari, okej, DC e vogël nga Apple TV, se po bëjmë domosdoshmë si krati tani, jo një platformë shumë e madhe, rëmbeu çmimet më të mëdhenj të natës. Mirë, tani do shkojmë tek inserti që t'i lëmë vend të ftuarit ton të mbërrin në studio dhe ndërkohë të flasim për fituesit dhe për tapetin e kuq, okej? Të ndiejmë pak insertin e çmimeve Emmy.